Profesori dhe eksperti amerikan për politikë dhe çështjet e Ballkanit në Universitetin e New Yorkut, Alon Ben Meyer, ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti duhet të caktojë datën e zgjedhjeve për komunat në veri të vendit, nëse dëshiron të zbusë tensionet. Ben Meyer vlerëson se tensionimi i situatës në veri të Kosovës është përgjithësi qeverisë drejtuar nga Albin Kurti. Duhet theksuar se pavarësisht nëse është shtruar apo jo presion dhe policëve për të ndërheshje, dhe pavarësisht se kush mund ta ketë bërë këtë presion, është përgjithësi qeverisë Kurti të zbusë tensionin duke caktuar një datë caktuar për zgjedhje të reja në Kosovë në komunat me shumicë etnike serbe, ka thënë profesori në një prononcim. Autoritetet vendore dhe ndërkombëtare kanë shprehur shqetësimin e tyre për ndërheshjet që po ndodhin mes policëve të komunitetit serb në Kosovë. 7 policë të rinj serb së fundmi dhanë ndërheshjen, vetëm një muaj pasi morën detyrën. Pas ndërheshjeve të policëve të rinj serb, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani akuzoi Serbinë për shkelje të marrëveshjeve të Brukselit dhe për shkelje të standardeve ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit.